Barometri i Organizatës Botërore të Turizmit ka renditur Shqipërinë në vend të parë në Europë për rritjen më të lartë të vizitorëve ndërkombëtar dhe në vend të dytë në botë pas Katarit të Kupës së Botës. Përmes një postimi në rrjetin social Facebook, kryeministri Edi Rama shkruan si një medalje e artë na akordohet edhe sa i takon arkëtimeve nga turizmi, me rritje më të lartë krahasuar me periudhën e para pandemisë. Nga ana tjetër, 9.7 milion vizitorë të huaj thuhet se janë regjistruar nga muaji janar deri në muajin shtator të këtij viti, duke shënuar kështu një rritje me rreth 40% që nga viti 2023, vetëm në muajin shtator të këtij viti, aeroporti i Tiranës priti 1.1 milion pasagjerë, duke reflektuar një rritje prej 47% në terma vjetor. Këto shifra tregojnë rimëkëmbjen dhe zgjerimin e vazhdueshëm të sektorit të turizmit në Shqipëri, me Tiranën e cila është kthyer në një qendër të rëndësishme për udhëtime turistike dhe të biznesit në Ballkan.